Ka pasur një deklaratë të fortë nga Laerti bërë në Shqipëria Live në Top Channel për fituesin e Big Brother VIP Albania Gjestin, ku është shprehur se ai në fakt, po themi fituesi ishte njëri që ka dërguar një vajzë në gjendje të rënduar mendore në shtëpi, si dhe ai është një analfabet funksional. Dëgjo, me këtë fjalën analfabet funksional ka njerëz që e keqkuptojnë se çfarë do të thënë realisht analfabet funksional. Që Gjesti është analfabet funksional, kjo nuk do as laps, as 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 mend për ta thënë sepse dihet që është analfabet funksional. Janë njerëzit që kanë probleme me shkrimin, me këndimin dhe me të gjitha këto. Kjo si pasojë edhe të mungesës të shkollës që ai ka bërë, por kjo nuk e bën atë më pak fitues nga ç'është. Fituesi është i pakontestueshëm në këtë rast, megjithëse unë kam dyshimet e mia, po është një gjë që tashmë është e ezauruar. Votat që unë kam, ta kam thënë dhe në një intervistë që ka kaluar, votat që neve disponojmë, Rozana 0.9% përpara, është shumë pak, okay, por të paktën në sytë e mi, Rozana është fituesja absolute e këtij Big Brotheri, kështu që nuk është se më duket ndonjë çudi shumë e madhe kjo pjesa e asaj që ka thënë uh, Laerti, është një e vërtetë e hidhur, siç është uh, Po aq e vërtetë e hidhur që një pjesë goxha e madhe e rinisë shqiptare janë analfabet funksional në bazë të studimeve dhe të, të asaj që Instati ka nxjerrë. Nuk është se ka ndonjë risi. A duhej a duhej që Laerti këtë deklaratë që e bëri jashtë ta kishte bërë nga brenda Big Brotherit dhe kishte pasur përplasje shumë të forta me Gjestin, duke edhe evidentuar, po themi, këtë që tha ky jashtë? Po, dëgjo, ajo e, ka qenë e evidentuar jashtë edhe nga ne, nuk është se shpesh herë kemi folur për këtë pjesën e, madje unë jam sulmuar nga Ronaldo Sharka për këtë pjesë, që pse unë nuk jam fans i Gjestit i një njeriu pa shkollë, po jam fans i një njeriu me shkollë që ishte Rozana. Domethënë, u arrit deri aty sepse u pranua edhe kjo gjë, Dhe unë jam akuzuar për pjesën e kësaj, që pse nuk isha fans i një, i një njeriu pa shkollë. Domethënë, ajo, ajo ishte kthyer në një gjë normale. Nuk kam asnjë gjë kundra, gjithsekush zgjedh zgjedh vetë uh, nëse do të shkollohet po apo jo, mund të jenë rrethana familjare, rrethana ekonomike, shoqërore etj etj, që mund ta kenë penguar. Kjo nuk e bën atë më pak të pëlqyer për njerëzit, më pak me më me pak talent, Ajo çka unë kam vënë uh, theksin gjithmonë është që mua më shkon më tepër muhabeti dhe ndihem më mirë duke mbështetur të tillë njerëz, siç ishin pjesa tjetër, Rozana, Laerti, qoftë edhe Gerta Gixhari, Egli Tako e të tjerë e të tjerë. Kjo është çështje pëlqimi që është relativ, është si puna e asaj, ty të, e bukura për mua nuk është e bukur për ty. Kështu që janë ca gjëra që nuk që nuk diskutohen sepse është e pamundur. Është ndryshe ndryshe nga, po themi nga Laerti, një tjetër një qëndrim tjetër kishte Rozana, e cila në fakt u tha që për për mua fituesi është Gjesti përderisa publiku po themi e ka nxjerrë fitues. A e bën po themi Rozanën ky qëndrim dinjitoz për garën që bëri ndryshe nga ç'artikuloi Laerti, që e kontestoi po themi fituesin? Absolutisht, pra është ajo që unë po thoja pak më parë, se dhe unë uh, nuk është se nuk jam konsultuar me Rozin, kemi kemi ditë që takohemi sepse tashmë kemi marrë dhe menaxhimin e uh, artistik të saj koncerteve, e unë do të jem përfaqësuesi i Rozanës në për të tëra eventet. Uh, e kemi diskutuar gjithë këtë pjesë, fituesi absolutisht është, është i padiskutueshëm, është një qëndrim i një njeriu normal në kushte kompeticioni ku dihet shumë qartë që kur ka një fitues të shpallur nga publiku, në një garë ka një fitues, ka një vend të dytë, ka një humbës, kështu që është e kotë që të rrish të vazhdosh sepse asgjë nuk ka për të ndryshuar më. Uh, e vërteta është ajo që neve dimë realisht. Uh, e vërteta është ajo që Top Channel pati shumë të vështirë të shpallte një fitues. Uh, Top Channel për herë të parë e kemi thënë, po e rithem, në historinë e çdo Big Brotheri, nga Big Brother 1 me njerëz të zakonshëm, deri te Big Brother 10 me njerëz të zakonshëm. Nga Big Brother VIP 1 deri te Big Brother VIP 3, dritat në shtëpinë e Big Brotherit janë fikur nga fituesi. Big Brother VIP 4 tregoi që këtë herë fituesi ishte i pandashëm realisht. Ishin dy njerëz që ishin aq kokë më kokë, saqë dhe dritat i fikën të dy. E pamundur të bëheshe e kundërta, realisht. Kështu që në këto kushte, kur të gjithë e dinë brenda vetes së tyre kush është fituesi real, fituesi de facto i Big Brotherit, Pranojmë fituesin de jure, kështu është, kështu ndodhi, e kot ta komentojmë, e pranojmë, e përgëzojmë, e urojmë, vazhdojmë përpara, kështu që është shumë dinjitoze ajo që ajo që është thënë. Një tjetër moment shumë i rëndësishëm në post Big Brother ishte edhe përplasja e fortë që vazhdon edhe pas daljes, pas mbarimit të Big Brother mes Rozanës dhe Neda Ballukut. Si e patë përplasjen e mbrëmshme? Ë, uh, ishte ajo përballja, përballë, domethënë një uh, një grua të fortë, një gladiatoreje dhe një thashethemexhie, që ishte Neda në këtë rast. Më vjen shumë keq që Neda tentoi gjatë gjithë Big Brother, gjatë gjithë 4 muajve të ishte një lojtare e Big Brotherit. Dhe ajo që më bëri shumë për të qeshur dje ishte deklarimi që tha Rozana unë të kam mbajtur 4 muaj këtu nëpër shpatulla. Jo mi zemër, ti s'e ke mbajtur 4 muaj Rozana nëpër shka, në nëpër shpatulla. Ti në 4 muaj rresht. Është ajo që ne kemi thënë përherë. Ti ke qenë e vetmja opinioniste e anshme në historinë e Big Brotherit. Ky Big Brother është, është Big Brother rekordish për sa i përket këtyre gjërave. Është i pari Big Brother ku opinionistja bëhet lojtare e mirëfilltë lojtare. Dhe opinionistja merr dy njerëz përsipër, mori Gerta Gixharin për ta çuar në finale, dështoi, dhe mori Egli Takon për ta nxjerrë fituese, dështoi. Kështu që ë uh, ishin ca gjëra që Rozana tentoi ë t'ia thoshte në sy, pati një lloj arrogance në fillim nga Neda duke mos pranuar as që ta shikonte, por uh, me sa duket shprehja që shqiponjat nuk i hanë mizat, dhe në këtë rast Rozana i referoheshe Nedës, apo si mizë, që ta qartësojmë, uh, apo shprehja nuk ke aq këllqe sa të më shikosh në sy, apo dhe shprehja tjetër që bëri bujë dje, që uh, e mbajti këtë diskutimin zjarr, uh, që femrat të cilat nuk i duan femrat, janë femra që Rozana nuk i do, sepse janë femra që i bëjnë dëm femrave. Në këtë rast Neda tregoi qartë që ishte po, opinionistja e vetme që Big Brother ka pasur e njëanshme tentativë për të qenë lojtare dhe e vetmja që ka dy cilësi. E para, ti u largove nga provinca, por provinca kurrë nga ty, dhe ti ngele përherë Neda Karafili, sado që mban mbi supe një mbiemër goxha të madh siç është ai Balluku, dhe ti, po, ja ajo Neda, të cilën Ledioni dje ta hodhi rreth e qark, që ka njerëz që big, për ta Big Brother ka vite që ka mbaruar, por që ata vazhdojnë të jenë brenda akoma në Big Brother. Dje Rozana u kthye nga dy konkurrentet që i pa në sy dhe i tha, ta them, e ka tundur kokën dhe i ka kërkuar leje atyre sepse nuk ka dashur që t'i nxjerrë. Unë i di dhe emrat kush janë. Ë uh, u tentua dje, kërkoi leje, pati një mohim, Neda e dinte shumë mirë që askush nuk do dilte që ta thoshte atë pjesë. Tashi i dim se si funksionon televizioni, të gjithë duan të jenë korrekt për sa i përket kësaj me produksionin, po është e vërtetë. Dhe një ditë përpara dhe atë ditë që ka qenë uh, kanë qenë dy banorë që e kanë kapur Rozanën dhe i kanë thënë Neda na ka thënë që do të bjerë, mos të ngeli hatri. Njërës madje ja tha dhe në sy që ishte Val, uh, Valbona Mili.